Më duhet të them që në shpellën tonë të turbullt të përputhe do të shtohet një antare e re. Antare? Një anëtare e re, Çuna. Ajo quhet Shqyqyr zonë të buqi dhe me këtë energji ne u taftojmë në studio. Ajo quhet Arja, është 23 vjeç, por nuk vjen vetëm. Arja e janë në studio në përputhen. Mos ju arë të nuk vjen vetë? Oh, oh my god, no. Unë duhet lëviz vend. Stani takimet e. Ka problem, ka të tjerë. Arja mirë erdhe në studio, ku ta bashkëzëri pak të ulët për gjarprin që ti jeti qet? Po, e di. Nuk do zgjohem. Se Arja vendose të vish në program me gjarpër? Sepse unë këtu kam një kafshë fatësiellëse. Është faciellës. Po. E konsideron sot kam shumë emocione. E konsideron si shokun tënd, e konsideron si djalin tënd, si të dashurin tënd, se kafshët do të ishte japin këtë. Kam fat me këtë. Ke fat me gjarprin. Çfarë fati pretendon të t'japi këtu? Fat dashurie. Wow. Ose Arja ka marrë për vetë mbrojtje gjarpri, se duke parë që bëhet su brënda, ka thonë edhe po. Ma shumë për që taj kështë. Po kam frikë, po i tregoj të... A Helmona? Jo, nuk e mandja. Mirë, qetësohemi të gjithë, është një gjarë, për nuk është një hipopotam që hash alqi. Arja, mund të prezentohesh për para djemëve. Si që thash, kam ardhur për një eksperiencë të re dhe pse jo të gjej dashurinë. Do doje t'ja jepi një gjarë për njërit prej djemëve ta mbaj në dorë? Shiko se këtu bëhet në qafë, ose në qafë. Në qafë. Për dashurinë duhet të doj patjetër kafshën sepse un jam animalist e çmendur, kështu që. A kafshën? Okej, atëherë do t'ja jepi dikujt nga djemëve, kujt do t'ja jepi gjarpin? Buçim duket më... Ha? Me ndonë që e nga? Të ta japë. Okej, okay. Miratimin tonë, që kemi aqë kulturë. Në qafë, në qafë. Por dëra. Në qafë. Jepi një mikrofon buçit. Oh. Grish buçit. Se i shkota. Qafë. Më me gjithë nga të prëmë, be moj. Buçit pranë, a ka helm? Varet nga njeriu, Buçi. Po, varet nga njeriu. Detekton në qoftë se sinqert djalë. Ma mos des gjallë. Jo për gjë. Mirë, shiko, me që se ti e një gjarëprin, si po reagon tani me Buçin gjarëpri? Shumë qetë, besë se e pëlqenë. S'bindën kollaj gjarëprin, ta? Po si u bindë ty gjarëprin me Buçin? Si shpjegohet? Vetja jota. Mirë, ende, merë gjarëprin tani, se atë s'po bënë i trimërit madhën, që se me ndonë se nga tërgove në jakë heroik, merë gjarëprin dhe jepja ta një Arjas. E kënë qafë, merë gjarëprin, kujdes. Shishi ai prej që ti ki vetë, se s'do t'a prej ki me dorë. Po, Buçi. O, Buçi të lutë. O, Buçi të lutë. Jo, me jo, përta marim vetë. O, zamë në të. Mirë, duar të rokitje për Buçin të në hejtë. Se kemi gjarëprin. Mirë, Arja, se ka frikë edhe do të gjarëprin e një vënd të sigurt edhe të... Po, pa tjetër. Pa tjetër. A mund të kujdes se dikush të anë një të kujtë që gjerë? Do të prekër gjarëprin për e se kërgojnë? Në fakt, e mira do ishte se kur t'ja jep të Arja dhe një vajzë. Kush është gjarëpër për Arjen? Arja, në fakt që se unë grite po, ko me të pytë. Kush me ndonë që nga këto gota që janë në studio i përgjet më shumë natyre se gjarëpit? Kuj dhe a jepje? Faktikisht këto janë shumë të mira për gjarë, por nuk do mendoja, po ja vetëm nuk e di mendoj se i shkon edhe me këtë balukën. Gjarë ta dini, jo për karakter. Po që ta dini, po edhe për karakter. Edhe e marr për vlerësim sepse gjarpri veti që i ka gjarpri përdorin për shumë ilaçe të fuqishme në botë, që çrojnë shumë smundje të fuqishme, kështu që e marr për vlerësim. Faleminderit. M'pëlqen që e mbaj. Bravo, Alma, vetëm ai. Ta dish trupin si po drive ta dini. Ka problem. Dhe ka kaum fal. Ta çon në vend sigur? Mirë, ndërkohë që Arja dorëzon gjarprin dhe rikthehet në studio për t'u njohur edhe më shumë. Arja, për ju që nuk e dini, do ta mësoni tani, ka lindur në Venecia. Po, kam lindur në Venecia, por prindërit e mi kanë jetuar 13 vjet atje. Por unë deri në moshën 3 vjeçare, por u kthyem sepse patëm një divorc atë. Kështu që u divorcuan prindër dhe i rikthyer në Shqipëri. Po, po. Unë me mamën në Shqipëri, babi jeton akoma në Itali.
Shumë mirë. Neda, si të duket Arja në program? Arja ditë të hyjë në program, mori gjithë vëmendjen, tregoi në shumë pak gjëra, në shumë pak lëvizje tregoi shumë gjëra nga vetja, e saj. Mirë po, unë dua të fus direkt në temë që çfarë është ky emision dhe çfarë të pret. Edhe me do ma lejosh të bëj një pyetje personale, po jam shumë e bindur që do ta bëj gjithë publiku dhe po e bëj unë. Pse çfarë kuptimi ka ndërhyrjet estetike kaq të dukshme në prezencën tonë? Thjesht ka që preferencë personale, nuk është se kam një përgjigje epike, kështu që thjesht më kanë pëlqyer e kam bërë. E ke bërë, e ke filluar. Jo, po e pyes për kuriozitet, se bie, domethënë është një gjë që bie shumë në sy. Edhe duke qenë që është një gocë shumë substanciale, pra fliste, menaxhonte situatën, jam kurioze të di pse, edhe duke qenë se është 23 vjeç, pra është e re në mosh. Kur e ke filluar shpejt? Herët? Jo, një vit ka që e kam bërë, kështu që tu në Shqipëri. Po, në Shqipëri. Mirë, Neda, lutem, se si një vajzë që ke pyetje është bërë shumë shpesh, më duhet të them që nuk ka pse të ketë një koment për këtë, madje unë pikërisht në moshën e Arias kam pasur dëshirën të eksperimentoj më shumë, derisa i shtrova pak tentakulat e mia dhe thash, okay, me e ke qëndro këtu. Kështu që Arja, për sa kohë të ndihesh mirë, bëj çfarë të duash. Mirë, Neda. Kurioziteti i Nedës qëndron mbas, ka problem, nuk ka. Kështu që vajzë bëj çfarë të ndihesh. Mirë, dua të ndaloj vetëm pak tek Endi, me qënë se ishte prici i gjarëprit, dhe unë Endi ka pa pak më parë, para se Arja të bëj pjesë e programit, që ti po i thoja Arbrit, për qaj nga smon këto gocat që janë këto provokime, se ato kanë ngelur si lumirë. Tani të vjen një vajzë re. A është për ty një partnere potenciale, një vajzë me cilën do doje, apo ke interes të dalësh në takim, të intrigoj gjarëprit që ta solli ty? Ka potencial si femër. Faleminderit për mendimin. Mënyra si hyri ishte një gjë ndryshe, një gjë e bukur. Thjesht nuk më pëlqej ja, submisiv, ishte shumë submisiv. Pyeste tjetrin, a ta bëj këtë? Si kam qef të gjëna, unë du ta marrësh, ta kapësh jetën na brind, e t'ja për trajtim. Të duke në nështruar, Arja. Ti do të të dominojnë? Për dominojnë, s'na dominojnë do të po më pëlqenë. Ajo të tërgoj respekt. Të provoj. Loja. Shumë së bizit. Fajtë se ka që sigur që së dominoj do të? Ja, i po thot një hipotezë. Nga që e pyete dhe nuk e avure, a i donë të që ti t'ja vje direkt gjarë pri në qafë, pa e pyetur fare, a mund t'a vendos. Okej. Atër, Arja, se është një ngarkes shumë e madhe, një tension shumë e madhe emocional në studi që unë e ndjenë, nuk e dja po e ndjenë ti, me që atë të them që më mirë do bëhet, suksese, dhe një se erë të në përputhet, prek një rrugë shumë gjatë për para, dhe shpresoj që edhe me këtë deklarat që bëri Endi, të të ketë vendosu që tani në pozita për të fituar pozicionin të në program. Pa tjetër, është tëra parë dhe pa tjetër që kam emocione, kështu që... Unë nuk besoj që ti je e nënshtruar. Që gjithë këtë jam e bindur që do ta shikojmë në vazhdimsi. Mbase Endi je ti ai far burri që ne do ta shikojmë Arjan të ndryshojë dhe të dalë në lëkurën e saj të vërtet. Por çfarë do të bëjmë tani? Një tjetër hyrje në program dhe kjo vetëm për kënaqësinë e Alba Pollozhanit. Një Azgan nga Kosova, Driloni vjen në studio. Drilonë, shumë do e profiti më rëtë shumë nga bravo dhe dati më forë që atë gjithë për Drilonin! Drilonin ishte erdhe, tëftoj të ulesh, goca hëve, Alba. Është komplet e kundër taj dhe datit. Nga pamja njërë po, komplet e kundër taj. Dhe nga pamja më duket zëshkam. Fix qëfar ke kërkuar. Aman, thoshtë Alba, sa e fillon të programi, dua një trunga nga Kosova. Ja, ku e ke Drilonin. Mirë se erdhe. Ke pyetje për Drilonin? Shumë pyetje ka, ja nisë. A, beta, thoshtë me dytë, Alba, më përse të Drilonin, të lutan? Si je njerë, si ndje shë erdhe? Mirë, falim dirit. Mira. Alba, mirë, të të pyesu unë të të orientoj pak, se pas ka Alba sot emocione para Drilonit. Pse ke kërkuar specifikisht një djalë nga Kosova? Çfarë karakteristikash, çfarë tipare shka një djalë nga Kosova për ty? Që ka qenë kaq intrigues për të bërë pjesë e programit. Një radhë parë më pëlqen pjesa e dialektit që kanë, edhe më duken shumë burëror, edhe madje edhe gjatësia më tërheq shumë, se di pse. Drilon. Përshëndetje, pra. Përshëndetje për djemë sfori.
edhe për vajzat, dukni gjithë bukur. Këtë ekse. Atëherë unë e vi nga Kosova, jam nga një fshati Kosovës, po që ko gjatë kam dalër të banej, si kryesisht në qender në Prishtinë. Ato kam baruar fakultetin menaxhim biznesi edhe ato jam vendosur edhe me familje. 26 vjeç, beqar, i pa martuar, i pa fejuar. Shumir, bravo. Pres një lidhje. Po fmike, se vendon se trilon që të vish në përputhen, çfarë të shtyu të bësh pjesë e përputhen? Unë mendoj se se cili djalë ka diçka të jep nga vetja, edhe unë kam parë që diçka kam që mund të më jap për këtë mision, jam i gatshëm për vajzat. Po ti na ke parë deri tani, do thotë se ke përqyer të njërën nga vajzat apo? Kam shkuar disa puntata. Kam pëlqimet e mia, mirë po dua të them që s'mundi të rregoj sot, sepse s'du t'i jap avantazh ende në fillim. Nga ky moment Drilon do pranoj çdo gjë që ti thua dhe çdo kërkesë tënde. Unë jam më gjepsur nga Drilon, nuk kam parë një djalë që thotë në këtë program dhe t'hash i buçi. Por vërtet, sa rrallë është të shikosh një djalë që bëhet pjesë e përputhes dhe fillon të bin bilos që po vjen ata. Dhe di se çfarë thot, ë? Bravo Drilon, ne ta të më gjepsi dhe ty njëse si mua. Jo, shumë interesant Drilonin, më pëlqen shumë që është një çun shqiptar i Kosovës me emrin Drilon. Që këtu është shumë interesante edhe për historinë që mund të tregoj për emrin dhe për familjen, por nga ana tjetër po, shumë elokuent, i qetë, sigurisht që duhet të kesh emocione sepse nuk e di a ke pas ndonjë eksperiencë me studio televizive. Nuk kam pasur më herët, mirë po, është që ndi veten komod. Po, e ndjen veten komod, këtë tregon që e çun që ke vetbesim, që i ke idetë të qarta dhe e di për çfarë ke ardhur. Nuk jam shumë dakord me komentin e Albës që nuk ngjan me vetdatin, dukesh pak versioni brun zëshkani i vedatit, jo modeli flokëve dhe veshët. Tani mos i vetatizojë. Vedati ke një shoj. Edhe veshët i kemi të dy njësoj mjetra, të dy me këmisha të zeza. Kështu që po jo, më bëm, mendoj që do i sjellë një frymë shumë të rjetë, shumë interesante e emisionit. Më pëlqen zgjedhja që keni bërë. Dhe për më tepër më duk lojtar, sepse nuk e pranoj ta thosh tek këmpëlqente nga vajza dhe në këtë formë lësh tigje të hapura me të pesta në këtë rast edhe bëhet interesant. Okay. Shumë feda. Shumë hyrje e mirë. Drilon. Do ta ka dhe një shikim shumë po, pra, po, shumë dhe ka një buzëqeshje të ëmbël. Ka një shikim seksi dhe ndërkohë një buzëqeshje të ëmbël. Kështu që Drilon kënga dimt nuk duron dot. Është shumë e rëndësishme të japësh një përgjigje për këtë. Vedatin basa? Them drejtën që kontosh të dikush mi po me rastin duhet aja, por prapë se prapë gjithë janë të mirë, gjithë janë të bukur. Janë të mirë dhe të bukur? Në aspektin e lojës, dhe, sepse unë kam ordër për vojtë, dhe e kuptuar. Duhesh qesh pak ma direkt të drilën. Edhe në ato raste, cili ka qënë që të të shdukë që s'ke qënë dakot? Shqa, unë me sa kam parë dhe raste kër kam pasë në dzejtje të kota, pa kur gjeqë. Pa, se e ke pa nga ekranin, dhe po ta shohim nga brunda të tërë qëtë dhe. Për ata fillim normal, kër e shikon nga ekrani është tjetër eksperiencë, mirë po kur të vish këtë, me njerë ndryshë mendja, ajo dhjetë, e kupton. Se njëri po që ndron live me dikën, po është në bisedim, atër është më ndryshe. Natyrisht është kamera që rëzdojnë aja dhe nuk mundesh me u shprejtë si shdojtë. Je në punë Drilon, punon? Po, punoj me një lokal, jam menager ato. Menager, pra është dhe cungë shtu që merët me njerëzit, gjithë ditën. Se shofë se keqish pari që ke marrë këtë pozicionin kështu dhe nuk ja heqë sytë. Po ta që ka qitë edhe komër si amër. Morë pozicionin atë pa direkt. Këta një të mija, kur e rëdi qëmën e tjetër. Me porosi e bënë nga Kina, po u banu kontenjeri me shtatë. Ta si që ka përdo për një njëse, duhet një personi të drejtë, si a i djafit e trahana. Drilaja që të nga e bënë më pensionë. Lëpundet, A i gati për ironin e lodhur të vedatit, të cilit pas i bënë krahasimin me ty, thot po, Driloni mund tjetë vedati nga Kina, mund tjetë vedati nga AliExpress. Do të thënë, a tjenë me ti vajtë e përqime të tua të fshehur, apo a ndje një loj konkurencë atime vedatin, apo se përfilare? Unë dojë ati të e vedatit që edhe Kina prodhën produktet mira, vetëm se të ne i vjen dora 4 ose 5, po vi dora, por është me mirë. Se në i kosë. E bukur kjo kanat, me që dhëtë që të aplikojsh. Atire, unë them, fix me këtë vedatin pa fjallë të ambyllim, nuk e di pëse kam i dëshirë shumë të madhe, që fix me vedatin që kene të pa fjallë, se ja fi të triloni, i mre e rejtë program, unë këndoj që të ambyllim të javë, kash. Dhe vazhdo me dhe pak. Ja, më realizua, përputën për bush emisionin, e kuptoni, apo jo. Po i dalë sot, ju bashkua studio sot, Arja dhe Triloni, dyrje të reja, për cilat unë me zi po pres të vje hëna, dhe ne të shikojmë se çfarë kanë rezervuar për ne dhe për programin dhe për njëri tjetrin. Vajza,
Faleminderit, Arja, sukses edhe një herë në rutinën tonë botuta. Çuna, jemi të shëqyre, grilon, me zlopet të qoto hëngën, Neda dhe Aulona, si gjithmonë, me shumë kërshëri, do të presim javën tjetër bashkë. Duke thënë këto, unë uroj gjithë një fundjavë sa më të bukur të bëri gjumin e ëmbël dhe ne ju duam shumë dhe mos harroni të na ndiqni në YouTube dhe prapaskenat.